Bashkia e Tiranës zgjodhi të festoj statusin e vendit kandidat në Bashkimin Europian, veçmas nga pushteti qendror, përmes një koncerti dhe ceremonie pranë amfiteatrit të liçenit artificial. Festa që mbrodhi drejtues të Partisë Demokratike, punonjës të bashkisë të rinj dhe të reja, por dhe artist nisin në tingujt e Mozartit. I vetmi që foli në këtë ceremoni ishte kreu i bashkisë, njëherë është dhe kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili theksoi se kjo është një ditë e veçantë për të falendëruar të gjithë ata që kanë ndërruar ndër vite për demokracinë. Kemi njerëz që meritojnë falënderime të veçanta, dhe që kanë një domethënie të pashlyeshme në kujtesën dhe historinë e një shoqërie të tërë, siç është ish kryeministri Sali Berisha. Dua t'i shpreh mirënjohjen pa dyshim edhe Këshillit Evropian, Bashkimit Evropian, vendeve antare. Dhe të shoh me kënaqësi në këtë vendim vullosjen e përpjekjeve tona për gjatë viteve që lan pas për të përmbushur një për një këto kritere, për të mos u lëkundur. Basha nuk kurseu as akuzat në këtë ceremoni festive, teksa u shpreh se sot është dita për të festuar edhe ata që nuk morën pjesë në ceremoni, duke nënkuptuar punonjësit e administratës. Ta shijoni këtë ngjarje festive, ta shijojmë gjithë së bashku, ju që jeni këtu, ata që na ndjekin përmes medias, ata që s'kan patur mundësi të vinë, apo ata që janë ndaluar të vinë, të gëzojmë gjithë së bashku. Të pranishëm në këtë fest ishin figura të njohura të Partisë Demokratike, si ish kryeministri Berisha, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Paloka, si dhe emra të njohur të muzikës, si Robert Radoja, Kastrio Tusha, Arjan Sukniqi, Eva Kolemi, Petrika Avezolli e të tjerë.